Përshëndetje, ja tek jemi takuar tek pjesa e dytë e detyrës që kemi nisur, që ka lidhje me ndërtimin e një paneli logimi, për të cilin kemi thënë se duhet të ndërtojmë pjesën e përmbajtjes dhe stilizimit me HTML dhe CSS, pjesën e kontrollimit me JavaScript. Më vonë do ta kompletojmë edhe me funksionalitetin e plot të këtij paneli në mënyrë që ta të mund ta përdorim. Fillimisht përshkruajmë adresën e serverit lokal, që është localhost. Ja dhe kemi në panelin e ti. Përshkruajmë adresën që kishim herën e kaluar, paneli më falë 11. Dhe ju e mbani mend shumë mirë faqen e parë, të cilin e ndërtuam dhe e mërtuam me emrin index. Le të kalojmë tani tek faqja ku e kemi uploaduar detyrën dhe që i takon Google Classroom. Tham që është një detyrë në tradhë e një projekti për klasën e 11. Prandaj edhe përshkojmë për ta gjetur aty dhe për ta parë edhe një herë se çfarë modelimi do t'i kërkojmë faqeve të tjera. Kemi të bëjmë me detyrat e portofolit, ja ku jemi këtu. Po kalem pamjen e editimit, ta shkojmë më mirë. Mësuesi ka dërguar tre pamje së bashku edhe me logon 4. Ne kemi dizenjuar pamjen e parë. Diçka do bëjmë edhe 2-3 rregullime, për shembull për sfondin e këtyre kutive të inputeve, dhe pastaj do të kalojmë në dizenjimin e dy faqeve të tjera. Të kuptojmë, këto dy faqet e tjera janë shumë më kollaj për të ndërtuar, për arsye se e kemi bazamentin gati dhe mbi të do të veprojmë. Mirë, atëre, hapim në File Explorer, në rrugëkalimin që kemi thënë, jemi në Xamp, në ndosin htdocs, dhe këtu kemi paneli 11, faqja e vetme e ndërtuar është index. Kemi lënë edhe dy dosjet, CSS, edhe këtë përbëjmë JS për JavaScript, ka rëndësi. Në fund fare do të kalojmë brenda tyre, do të kalojmë skriptet dhe gjithashtu dhe stilizimin. Do t'i bëjmë me skeda eksternal. Po e hapim të shtime Open with dhe HTML pad për të vazhduar punën e lënë. Kontrollojmë pamjen e deri ndanishme dhe ja ku është. Ne deshëm që të mund të rregullojmë stilizimin e këtyre dy kutive të inputeve. Ja ku jemi tek inputi i parë që është email dhe i dyti që është passwordi. E para, duam të rregullojmë sfondin. Gjyrë, do lëmë vetëm një background, një border me një trashësi të caktuar me këtë ngjyrë që kemi përdorur këtu dhe gjithashtu do të rregullojmë edhe një çik distancën e këtyre placeholderave ose këtyre shënimeve që janë brenda inputeve. Do t'i vendosim pakës më brenda. Atëre, si e kemi ID-n? E kemi in1. Në in1, po shkojmë tek in1 dhe ja të kemi background colorin e kemi bërë yellow green. Në fakt, po ta shikojmë këtu lart, do e bëjmë si kutia, si vetë kjo kutia, kështu që ne do ta vendosim si green. Background color, po themi si green, dhe pastaj do të shtojmë një border, dhe borderi do t'i japim ngjyrën yellow green. Atë, ja vëmë këtu, po e shtoj si green, po shkoj një rresht më poshtë, dhe të themi border, po e vendosim me trashësi 2px, që tjetë pak më e plotë, vi solide, pra vi e plot, edhe në gjyrën një të ke kemi, dhe besoj që jemi në regu. Na duhet gjithashtu edhe të ndryshojmë në gjyrën e shkrimit, që për momentin e kemi dark green. Në gjyrën e shkrimit leta bëjmë të barë, që të feksi. White. Na duhet gjithashtu edhe të mund të distancojmë pak shkrimin nga, po themi, borderi i majt në rastin tonë, kështu që padding left është atributi që do të vendosim. Padding left.
E provojmë 10 për x. Është mëse mirë. Mjaftushëm, është gërgja mjaftushëm. Tani, në vazhdim, ne kemi vendosur si për dy etiketat. Njëra është registrimi dhe tjetra është logimi. Nuk kemi vendosur akoma hyperlidhje. Kur ne të klikojmë tek regjistrimi, duhet të spostohemi në faqen e dytë regjistrimi. Dhe më pas, kur ta kompletojmë edhe këtë, do të bëjmë të mundur fillimin e punës për ndërtimin e faqes së dytë. Shkojmë tek regjistrimi. Ja ku jemi këtu, vendosim etiketën e ankorimit. Tu tek href të atributi, po vendosim emrin regjistrimi. Regjistrim, pik html. Po marim etiketën përmbyllëse me kat dhe ja tek e vendosim tu. Tani na u krijuan një problem tjetër, që stili i paraqitjes në ndryshojt, për arsye se e urdhron etiketa që ne shtuam. Ndaj, ne po vendosim të kryojmë një ID të veçantë, në mënyrë që ta detyrojmë paraqitjen si pas dëshirës sonë, po i vendosim një emër, ankor, po e bëshkur. Pa. Shkojmë tani tek pjesa e stilizimit dhe vendosim që të kryojmë ID-n tonë. Me thurje për para, a në CH, hapim edhe klapa që përshe, dhe fillojmë. Ashtu si kurse veprohet me... ta shikojmë një herë se në duke të kishim herën e kaluar. Jo, nuk e kishim në regulatere, ankor. Tu, kisha i denë si kur e kishim kryuar dhe nuk e kishim vendosur në punë. Atere, jo vetëm që do të mund të formatojmë si pas dëshirës, po ne mund të kryojmë me anë të subselektorve edhe siljet veçanta të linkut, kur a i nuk është aktivizuar dhe kur është aktivizuar, pra është vizituar njëherë linku. Këtë mund të bëjmë duke shtuar subselektoret link me dy pika, pastaj vendosim një presje dhe po ashtu me thurje dhe emrin e ID-s me dy pika, visited është subselektori tjetër. Ne mund të ndryshojmë të gjitha karakteristikat përsa i takon në shkrimit pikërisht të linkut. Kështu, unë po vendosë që të ketë një ngjyrë të veçantë shkrimi, pra color, dy pika, light green. Po kështu të heqim të formatimin e detyruar me nënvizimin e... Atëherë, text decoration është atributi në këtë rast. Dhe vlera është none. Ja të kërdëm pra, e hoqëm atë stilizimin e veçantë që na e detyruar të etiketa e ankorimit. Kështu ne kemi mundësi që kur të klikojmë, të spostohemi të këfaqja në fjallë të këregjistrimi, faqja e dytë. Po kështu le ti vendosim edhe një hover butonit, pa vemi të këbëtë një, dhe le të kryem tu, me thurjen, edhe bëtë një, të temi dy pika hover, le të kryem një efekt të veçanë, kur vendoset mouse i sipër, po themi që të ketë një background color në gjyrë portokalli dhe shkrimit të kthehet në gjyrë të kuqe. Atëherë, background color e marrim të lartë. Orange. Kurse vetë shkrimi tjetë në gjyrë të kuqe. Ka një farë lezeti kjo, sepse është fond portokalli dhe një gjyra, ja kjo është, e gjitha. Kjo ishte përsa i takon, po të e një stilizim të faqës e parë, e ruajmë dhe fillojmë të anim me save-es, po kalojmë të ndërtimi faqës e dytë. Po të e një registrim,
Duke u kthyer tek modeli që kemi dërguar për faqen e regjistrimit, shikoj se ka më tepër elemente. E para do ndryshojmë fjalën regjistroni nga mirë se vini sërish, do çojmë edhe dy inpute, emri mbi emri, përveç adresës dhe këtu do bëjmë një ndryshim vendosim password dhe regjistrohu. Le t'i ndjekim me radhë. Vim tek pjesa e përmbajtjes dhe themi e regjistrohu. Po kështu edhe këtë paragrafin që përmban mundësinë për zerim do ta heqim, ta fshim fare. Vim tek butoni fundor dhe themi e regjistrohuni me gjerma kapitale. Më fal, kisha caps lockun të ndezur. Tu ja ku kemi dhe funksionet cilë të zhvillojmë pak më vonë, vetëm se do vemi për para dy inputeve, ja, këtu, dhe do të shtojmë inputin e parë për emrin, inputin e dytë për biemrin. Atëherë po kopjoj inputin dhe po e ngjisim këtu. Tipi është tekst, type është tekst. Po ashtu i vendosim edhe një ID, do ta shikojmë pak më brapa këtë. Name-in do të themi emri për t'ju drejtuar me JavaScript. Placeholder do të themi po ashtu emri. Po e lëmë që të jetë domosdoshmërisht e plotësuar. Këtë value po e heqim, por nga se nuk edhe këto po e heqim për ta lehtësuar pak. Nuk kanë asnjë rol. Siç vendosëm këtë, do të vendosim edhe një input të dytë. Po e shtojmë këtu, vazhdim. Vetëm se po i bëjmë ndryshimet e duhura. Emri. Po ashtu edhe këtu. Emri. Edhe kjo është tipi tekst. Po ta shikojmë tani, duke që ka vajtur njëra mbi tjetrën, në fakt do të donim që të kishim në krah të njëra tjetrës, por problemin e kemi këtu me stilin e tyre. Unë po krijoj një ID të re. Input dyshi edhe për këtë tjetrën këtu. Me anë të kësaj ID së re do të bëjmë rregullimet. Ndërkohë që po shtoj edhe BR-t në fund të dy kutizave. Ja, për moment ato janë në të njëjtin rresht, por nuk janë rregulluar ende. Dakord, duhet të bëjmë regullimin, edhe kjo tjetra, vendë shkruaj passwordin, ose vendosë passwordin. Shkruaj passwordin. Jemi në regull. Shkruajmë tani të pjesa e stilizimit. Kemi parasysh që kemi in njëshin, po. Me anë të këti do të kryojmë in dyshin, është shumë kollaj, vetëm një ndryshim i vogël, e kopjova dhe po e replikoj, po e ngjis, dhe thjesht po shkoj tu, e kemi gjerësin 450, kemi dy kuti, atere po vendos që këto të kënë 200, të mbedit një 50, të mbedit një 50 në mes, e ako jemi tu, dhe tjetra, i japim e markimin in dysh. Kjo e regulon, po themi, po dakord. Do të kryem edhe një hapsir të ndërmjet, që të mund t'i spostojmë edhe nuk kemi në një gjë tjetër. Atere, përshkojmë tek përmbajtja, në mes të këtyre të dy kutizave, vendosim kodin e hapsirës së detyruar, end në BSP, edhe pikpresje, edhe e kopjojmë duke kontroluar në gjitjen, që të mund të kryejmë hapsirën e duhur. Ja të presim pak të reflektoj ndryshimin. Edhe një dhe jemi në regull. Ja. Kjo është e gjitha. Na kam betur edhe një diçka e vogël fare. Tashmë, në qofse që parë ne klikuam dhe kryuam hyperlidhje me regjistrimin.
dhe erdhëm të kjo faqe, pra nga indeksi. Ne kemi në dorë që të mund të shkojmë tek indeksi tani, edhe jo kemi në dorë, po duhet ta bëjmë këtë gjë. Për këtë, tu brenda tek përmbajtja, shkojmë tek fjala regjistro, më fal, regjistrim dhe shikojeni ku e ka linkun. Neve nuk na intereson më kjo këtu. Atëherë, po e spostojmë këtë. Do ruhet i njëjti stilizim, nuk diskutohet, s'ka problem fare. Po me CTRL X e prema dhe e çojmë përpara logimit. Vetëm se nuk duhet të harojmë, duhet vendosim indeks. Indeks. Po heq edhe etiketën përmbyllëse që e kisha në fund, këtu tek regjistrimi. E hoqëm edhe e spostojmë pikërisht për fjallës logimi. Kjo do të na bëjtë mundur lidhjen me faqen filestare. Edhe mund të provojmë edhe që këtu, nuk është një problem, ja, shikojmë një, ja, kjo na, sa po na lidhi. Po të jeshtë e faqa filestare, klikon, vjen të faqa e regjistrimit, ndërkohë që ne, kjo na lidhi me faqen filestare. Jemi të faqa regjistrim, .html, dhe e rezervuam. Mund të bëjmë një break tu, me që ka një farë, po themi distance. Ja, për para butonit, po themi registroni, duam një farë distance pak më të madhe. Edhe këtë e afrojmë, jemi në regjistrim. Ja, për një save, tashmë kemi dy faqe, index dhe registrim. Vazhdojmë me faqen e tretë. Për të realizuar faqen e tretë është dhe më kollaj akoma, sepse elementet që na duhen janë goxha më pak. Tu kemi zeroni passwordin dhe zeroje. Adresa e-mail do mbetë vetëm si input. A, dhe tjetra, kthehemi. Kujdes, kur ne të mund të dërgojmë të dhënat, do të bëjmë kujdes që kur të dërgojmë të dhënat për regjistrim, ne të vendosim emër funksionit të veçantë të kontrollimit. Unë po emërtoj kontrollo 2 për arsye se faqja regjistro ka goxha më tepër elemente. Kontrollo 1 ishte tek indeksi, kontrollo 2 është këtu dhe kontrollo 3 do na mbetet që ta vendosim pikërisht te faqja e tretë, që ne do ta quajmë zerim ose 0.html. Atëherë po japim save as të krijojë të faqen e tretë me emrin 0. Këtu tek 0, ne na duhet vetëm adresa e emailit. Do i heqim të dy këto inputet e para. Ja, bëjmë këtu. Heqim që të dy emër, mbi emër. Do lëm adresën. Do heqim edhe passwordin. Ja, ku jemi. Do të shkruajmë në pjesën si për tek titulli 0 passwordin. Ose zerim passwordi dhe në pjesën e butonit do të vendosim kontrolo 3 emrin e funksionit që do të ndërtojmë me JavaScript dhe këtu zeroni në gërma kapitale zeroni kjo ishte e shikojmë. Lartësia kuptohet që kemi për të hequr dhe elementet të tjerë këtu që janë të sipër, për sa i takon këtyre imazhit një edhe pjesës mbi titull komplet. Po rregullojmë edhe lartësinë nga ja ku kemi këtu, kemi lartësinë 600, ja ta provojmë sa gjysmë një herë. Shikojmë nëse është e përshtatshme. Kemi vetëm një problem të vogël që sipër kemi hapësirë më shumë nga duhet. Do ta spostojmë këtë gjë pak më poshtë. Atëherë, te kutia kemi 2. Bërë, po e heqim këtu dhe unë po e shpje poshtë butonit. Ja. Mundet që të shtojmë edhe një hapësirë tjetër këtu nga emaili deri tek butoni.
dhe të heqim, sepse vetë titulli ka një hapësirë. Gjakoj. A, jo, e bëm gabim këtë. E po e prapë, sorry. Ndërkohë që unë po duhet të heqë këtë. Kjo është më një. Tani, jemi regu. Të nësova dhe që kodin. Gjakoj. I apim edhe save. Tash më kemi të treja faqet. Tash më kemi të treja faqet. Dhe le të fillojmë tani pjesën përfundimtare atë të ndërtimit të skripteve, të cilat do të bëjnë të mundur kontrollimin e vlefshmërisë. Po i hapim të treja faqet. Më sakt, të fillojmë me faqen e cila ka volumin më të madh të punës është faqja regjistrim. Po e hap për ta edituar. Ja, ku jemi këtu. Vazhdoj. Këtu ne kemi pjesën e stilizimit. Po shtyre kemi ndërtuar qysh më përpara, po mbani mend, vetëm se duhet të bëjmë kujdes me këto emërtesa, do t'i shikojmë me kujdes. Këtu emrin e funksionit, meqense e kam bërë kontrollo dhe i kam dhënë një indeks me që është faqja e dytë, po e rregulloj, kontrollo 2. Kemi ndërtuar edhe trupin e funksionit dhe do të vazhdojmë më konkretisht të vendosim variabla që do lexojnë nga formulari i plotësuar, vlerën e emrit, vlerën e mbiemrit, të adresës email dhe të passwordit. Dhe me instruksione if else do t'i kontrollojmë për sa i takon, a janë plotësuar dhe si janë plotësuar. Për këtë, po vendos të krijoj disa variabla. Po krijoj fillimisht variablin emër dhe i jap atij vlerën nga elementi i cili është brenda formularit. Do shikojmë edhe emrin e formularit dhe emrin e elementit, është kutiza e emrit. Po themi var emër, pastaj baraz document. Pra në këtë dokument pik le të shikojmë emrin e formularit. Emri i formularit është fënjë, kurse emri i elementit është emri, po, atëherë, fënjë, pik emri, dhe pik presje. Më falë, pik value, dhe pik value, pik presje. Në gjashëm e këtë do të tërheqim nga formulari i presupozuar që plotësohet nga përdoruesi edhe vlerën e mbiemrit. I vetmi ndryshim është këtu parashtesa, edhe më duket se kështu e kemi ndërtuar, e kemi emërtuar edhe brenda në formular. Gjithashtu do të ndërtojmë edhe një variabël të tretë me emrin adresë. Adresë, variabël adresë. Të shikojmë që emri që kemi të e-maili, adresa, nuk e di, këtu, po, adresa, në ndryshojmë, po kështu do vendosim edhe variablin password, edhe do kontrolojmë që këtë emri. Shikëm tu të formulari, e kemi prapë emrin për sëri password. Do shumë kujdes me këto e mërtesat, për arsye se një gabim i vogël edhe kryojnë probleme shumë të mëdha. Po ashtu, po kryojnë edhe një variabër i cili do të lexoj pozicionin e shenjës et, dhe një tjetër që do të lexoj pozicionin e pikës në adresën e-mail. Në adresën e e-mailit. Atëre, po deklarojmë një variabël me emrin pozicion, ta bëj et. Pozicion et.
kjo ka për të lexuar vlerën e pozicionit, do marr vlerë numerike kjo. Për të bërë të mundur këtë, automatikisht kjo lexohet duke shënuar në pjesën e vlerë dhënies shprehjen adresë. Më fal, adresë pik index of. Pra, ne kemi variabilën adresë këtu. Po e vendosim këtu. Pik index of dhe në klapa do vendosim shenjën et. Në klapa rumbullake në thonjza vendosim shenjën et. Kjo është pra. Do të tërheqë vlerën e pozicionit të shenjës et me anë të leximit të vlerës e variablit adres dhe duke lexuar indeksin e shenjës et. Ndërkohë do të lexojmë edhe vlerën e një variabli tjetër që unë do ta quaj pozicion pik. Por ruaj të njëjtën mënyrë emërtimi. Pozicion pik ose pika, pozicion i pikës. Janë të dyja do kthejmë vlera numerike. Kjo do të lexohet nga indeksi i fundit që i takon pikës, adres pik adres, prapë njëta, last index of, dhe këtu do të vendosim, kuptimi sa është ky, në adres mund të ketë më shumë se një pik, një pik duhet jetë me pa tjetër, se është .com, .al, .it, po mund të ketë edhe 2, mund të ketë edhe 3, varet e username-i, ne duam indeksin e të fundit shenjës pik, kjo është pikërisht kjo që sa po kemi shkruar. As më shumë dhe as më pak, është fiks ajo që duam. Pasi i ndërtuam variablat, tërhoqëm edhe vlerat e tyre, është momenti tani të fillojmë të kontrollojmë fletshmërinë. Do ta bëjmë me instruksionin if. If else, njëri pas tjetrit. Atëherë po vendosim kushtin e parë për sa i takon variablit emër. Dhe ka dy mundësi. Ose emri është null, ose emri është bosh, me fonizat bosh, është kushti i parë. Atere, emër, /, null, ose emër, /, thonjz. Ky është, po themi, rasti kur ne kemi lënë emrin bosh. Gamën e shenjave nuk e kufizojmë dot, se nuk ka kuptim. Hapim tani pjesën e klapave gjerpërushet dhe primit. Ne do t'i kërkojmë përdoruesit me anë të një alerti që të japi emrin. Alert dhe në klapa do të themin brenda thonjzave urdhëresën për të dhënë në emrin. Protestoni. Emrin tuaj. Shkojmë në fund dhe vendosim edhe pikpresin. Do të vazhdojmë në resht të ri duke vendosur që të mos e aktivizojmë dërgimin, por të apezullojmë atë derisa të plotësohet. Prandaj po kthejmë një vlerë false dhe në vazhdim, saj do të vazhdojmë edhe kontrolimin për plotësimin e elementeve të tjerë. Kështu që këtu po vendosim një pikpresje, po kalojmë pak më poshtë aty ku përfundon if-i i parë, dhe do të themi else, do të vazhdojmë përsëri me if-in tjetër, i cili do të kontrolloj pjesën e mbiemrit. Mund ta kishim kopjuar të gjithë bashkë me if-in, po ja që e shkruajtë tani. Dhe po e ngjisim. Po ndryshojmë vetëm vlerën e variablit mbiemër, sepse është e njëjta gjë edhe për mbiemrin. Plotësoni mbiemrin tuaj. Vim tani tek pjesa, duhet të vendosim edhe një klapë gjerpërushe për të bërë mbylljen. Pak më poshtë. Do shumë kujdes me këto.
Dhe po vazhdojmë që ja ta çojmë në të njëjtin pozicion që kemi dhe klapën e pa. Vazhdojmë këtu. Else. Dhe do vazhdojmë me if-in e radhës, i cili if i cili do të kontrolloj nëse është plotësuar ose jo adresa. Adresa, pastaj në fund nëse është plotësuar passwordi. Në varësi edhe të politikës që do të vendosim. Tani, që një adresë email të detektohet sakt, nëse është plotësuar, ne do të përqendrohemi te dy shenjat e saj. Konkretisht, te shenja @ dhe te shenja pik. Duke parë, ne janë plotësuar dhe ne janë në pozicionet e duhura. Kështu për shembull, për të kontrolluar që patjetër është vendosur shenja @, ne do të shikojmë vlerën e variablit pozicion i @-it. Atëherë, brenda klapave po vendosim pozicion @, kështu e kemi bër, a është më e vogël se 1? Në këtë rast, nëse do të ishte më vogël se 1, atëherë do të thoshim që nuk ka @. Atë po vendosim edhe listën logjike or për të parë rastet e tjera. Po themi kur ndonjëri nga këto raste, po themi një nga këto kushtet është i vërtet, atëherë i bie që ne duhet ta kujtojmë përdoruesin që të plotësoj patjetër adresën email sakt. Kushti tjetër është që pozicioni i pikës krahasuar me pozicionin e shenjës @ plus 2 të jetë më i vogël. Pra dhe një, pozicioni i pikës i krahasuar me pozicionin @ plus 2 të jetë më i vogël. Pra që pika të jetë më djathtas pozicionit @. Dhe më saktësisht me plus 2, pozicioni @ plus 2. Pozicion pika më e vogël, më fal, më e vogël se pozicion @ plus 2. Pra pozicion @ plus 2, po vendosim listën logjike or, vazhdojmë më tutje. Një opsion tjetër është që të kontrollojmë edhe se si është pozicionuar shenja e pikës. Këtë gjë mund ta bëjmë duke parë gjatësinë e adresës. A është më e vogël bara se sa pozicion pika plus 2? Pozicion pika plus 2, atëre, të jetë më e madhe paras me adresë pik length, do më thënë lengthin e adresës. Adresë pik length. Ja, ku jemi. Pra ky është një kusht i komponuar me lista logjike ose dhe ne do të kërkojmë të japim një alert. Nëse ndonjë nga këto kushtet është kështu siç themi, atëherë duhet të japim një alert. Po hap klapat qepurushe. Po kaloj në reshtëri, japim alertin e marrim gati bashkë edhe me return false-in. Atëre, le ta shkruajmë, të përpiqemi ta shkruajmë sa më të plotë. Plotësoni ose jepni një adresë email të vlefshme me shenjën @ si edhe me pik. Vendosim edhe një pik çuditse, po e kemi. Në rregull, return false. Kjo ishte për sa i takon plotësimit të adresës. Na ka mbetur vetëm pjesa e passwordit. Atëherë un përkopjoj të gjithë këtë dhe po e ngjisim. Ja ta marrim me gjithë këtë klapën gjatë kushtet të mbylljes. Ja ku jemi tu. Këtu, supozojmë se duam që të vendosim një password
i cili të jetë jo më i shkurtër se sa, po themi, 7 shenja ose 8 shenja. Atëherë do themi, password është variabli që kemi deklaruar. If password më i vogël se 8, atëherë do themi të jepni një fjalë kalim. Jepni një password me të paktën 8 shenja. Mundet që të ndërtonim një funksion pak më të komplikuar që të kontrollonte edhe gamën e shenjave, llojshmërinë e tyre për të formuar passworde sa më komplekse, siç kemi trajtuar edhe po themi tek funksionet e JavaScript-eve, të cilët janë në gjendje t'i kontrollojnë këto. Më pas return false dhe kështu e mbyllim pjesën e skriptit. Në fakt kjo do provuar. Gjithsesi po e miratojmë. Kjo është për sa i takon funksionit të kontrollimit kontrollo 2. E vërteta është që të njëjtin funksion, por të edituar, të thjeshtuar, do ta kopjojmë dhe do ta ngjisim edhe te faqja index. Ja po e kopjojmë këtu. Po hapim edhe indeksin. Shkojmë te pjesa e skriptit. E gjithëm po, këtu tek indeksi kemi mjaft më pak të dhëna. Emër mbi emër do t'i eliminojmë, do lëm vetëm adresë e-maili edhe password. Atë vemi dhe eliminojmë pjesën që i takon emër mbi emër dhe do të lejojmë, ja vemi këtu, pjesën e passwordit, më falë, adresës e-mail dhe passwordit, ja vemi. Me kash, po temi, e kemi plotësuar funksionin dhe këtë funksion të mos harojmë, do të quajmë njëshi, është i faqes së parë, sepse ja ku e kemi lidhur pikërish me funksionin, duke e butoni e kontrolloj një. Kur të klikohet e këj buton, do të aktivizohet këj funksion, po. Miratojmë rezervimin, ruajtjen e ndryshimeve, hapim edhe faqen e fundit, është faqa 0, edhe këtu do të ngjisim dhe do të editojmë funksionit të cilin mund të rezervojmë me emrin kontrolo 3. Ky kontrolo 3 si funksion është edhe më i thjesht akoma. Biles, ja, haruam, do të kishim hequr edhe disa gjëra të tjera këtu me këto variablat. Atë, këtu kemi vetëm adresën, këtu te faqe e zërimit, na duhet vetëm të kontrollojmë plotësimin e adresës e-mail. Të tjerat nuk na duhen. Atë e gjithë kjo pjesë këtu, komplet bie poshtë. Këtu te adresa e-mail do kujdes. Ashtu. Dhe, po ashtu dhe passwordi nuk na duhet. Ikën dhe kjo pjesë. Ky është kontrollo 3. Ja ta shikëm, e kemi bërë kontrollo 3. Jemi në level. E miratojmë ruajtjen e ndryshimit. Vim tu tek indeksi, shkojmë edhe një herë të funksioni dhe heqim çfarë kemi lënë të tepërta. Ja vemi. Adresa na duhet, passwordi këtu na duhet, po e kështu që jemi në rregull. Këto na duhet, po. Miratojmë edhe këtu. Ruajtjen e dokumentit. Tani që kemi plotësuar edhe kemi përqasur edhe emrat e funksioneve sipas faqeve, ja te kemi tek momenti që mund të ta provojmë. Atëherë leta hapim më mirë në browser. Në browser po e kemi, ta rifreskojmë përmbajtjen dhe leta provojmë. Po, atëre, funksionin a kërkom plotëso emrin, shkruajmë
diçka. Vazhdojmë tutje me në kërkom të plotësojmë bijemrin, po punojmë në rregull. Kërkom të plotësojmë adresën, email. Atëherë, supozojmë se kemi plotësuar pjesën e parme, kemi vendosur edhe shenjën et, kemi shkruajtur diçka pas shenjës et, dhe përsëri vazhdon të kërkoj funksionin sepse nuk kemi plotësuar me pikën. Po, tani duhet na kërkoj dhe passwordin. Pas kemi një problem. Le të kthehemi dhe të shikojmë çik me kujdes. Jemi te pjesa e passwordit. Vini re. Ne këtu kemi kërkuar që alerti të shfaqet kur password të jetë më madh se 8 shenja. Në fakt, është e kundërta, më e vogël se 8 shenja. Kështu që me këtë rast do të jemi, besoj që do të jemi shumë në rregull. Fillojmë edhe një herë. Po vendosim shpejt e shpejt disa vlera, se këto i provuam. Pik. Kur vjen puna, pasaj tek pas kemi vërtet një problem. Po kthehemi edhe një herë tek faqja në editor për të parë problemin që mund të kemi arruar diçka. Ja. Password është variabël i cili nuk na kthen vlerën. Nëse nuk themi password length më e vogël se sa 8, vetëm atëherë, pra japim një save të ta refreskojmë edhe për mbajtjen këtu. Japim një resubmission dhe plotësojmë edhe një herë, u pa puna, edhe një kë, edhe një adresë formale. Kur vjen puna te passwordi, shikojeni, pra tani na kujton eksakt që ne duhet të vendosim jo pak se të shenja që mund të jenë shenja nga më të ndryshme. Dhe kaq ishte. Ne mund të bëjmë edhe diçka, të vendosim një faqe destinacion ku do të mbërrim pasi të japim mesazh. Edhe diçka tjetër. Kur e kemi ndërtuar në fillim, un kam pasur atributin on click tek butoni. Tani e para tipin e ktheva jo button, po submit. Dhe e hoqa atributin on click dhe e zëvëndsova, vini re me kujdes, me atributin on submit, me eventin on submit, në momentin kur do të dërgohen të dhënat, të aktivizohet funksioni kontrolo, të kthej vlerë funksioni kontrolo. Nëse kthejmë vlerën false, atëherë nuk dërgohen të dhëna, duhet të riplotsohen të dhëna, dhe sa të plotsohen sakt, dhe vetëm atëherë do të dërgohen. Tjetra është që në action, ne në fakt më vonë do t'i zëvendësojmë këto me vlera konkrete. Tu do të vendos një faqe formalisht, për shembull faqen index.html. Ai që këto kam gati. Kalojmë tani edhe tek faqet e tjera në mënyrë që të mund të shikojmë edhe këtu se çfarë ndryshimesh kemi për të bërë. Tu do ta bëjmë submit. Do ta heqim. Ctrl X e preva dhe vim tu tek etiketa form dhe e vendosim por duke e korrigjuar duke thënë nga on click do të themi on submit dhe jo vetëm kaq po këtu të na kthej vlerën e funksionit kontrollo 1 po se jemi te faqja index dhe tjetra është që këtu do ta heqim këtë që kishim planifikuar thjesht formalisht do të vendosim bie fjala faqen regjistrim. Po, regjistrim.html. Dhe jemi në rregull. Funksioni këtu, edhe këtu po mbani mend kemi të njëjtin gabim. Length më e vogël se 8, themi, është e vogël se 8.
Po kështu kalojmë edhe tek faqja tjetër 0, të kemi funksion kontrollo 3. Këtu kontrolloj vetëm pjesa e adresës email, kështu që nuk kemi probleme me kushtin. Ndërkohë, edhe këtu duhet bërë rregullimi që thamë. Këtu themi on click, do ta heqim. Këtu do të bëjmë tipin submit. Do të shtojmë tek form, do të shtojmë on submit. Dhe të fshim pjesën. Tu kontrollo 3 dhe jemi në rregull. Ruajmë të gjitha ndryshimet e bëra në të gjitha faqet dhe kthehemi për të bërë një provë në browser. Atëherë, fundja le të hapim faqen index. Shikojeni, nuk kemi plotësuar adresën e-mail. Plotësojmë adresën e-mail. Nuk kemi plotësuar passwordin. Plotësojmë passwordin. Kuptohet e mbushëm me shenja. Tashmë ne u spostuam te faqja regjistro. Faktikisht të spostim ne e bëri formulari i plotësuar. Pra edhe pse nuk klikuam tek butoni që në fakt edhe ky do ta spostonte. Dhe këtu ne kemi të provuar tashmë, le të vendosim. Kuptohet se kemi plotësuar në rregull emailin, do të na thotë që vendos shenjën @. Po e plotësojmë tani me ç. Jemi. Dhe po ashtu e tham edhe për passwordin. Ja. Kjo kuptoj që nas postoi, po themi tek indeksi, se kshu e bëm lidhjen. Le të provojmë tani edhe faqen e fundit. E kemi me emrin 0. Mundi bëjm hyperlidhje ndryshe, po që për momentin 0. Kjo është faqja. Të kuptojemi që këtu diçka kemi me këtë butonin zeroni, si duket duhet që të shikojmë një çik lidhjen me ID-n. Tu jemi te faqja BT1. BT1. Ja ku jemi tu. Është problemi që ne kemi rregulluar background colorin e kemi yellow green. Po detyrohemi të shikojmë edhe një herë të pjesa e kodeve të lidhja me ID BT1 BT1 dhe hoveri marrin të gjitha me pikë presje. Shikojmë. Ja. Tu kur kemi vendosur vlerën submit, pa dashur kemi fshirë edhe thonjzën. Kjo është arsyeja pse na kishte ndodhur. Mirë, atëherë po e miratojmë ruajtjen e ndryshimeve dhe veprimi fundit që do të bëjmë është ky. Do të krijojmë skedarët eksternal. Atëherë, po zgjedhim stilizimin e faqes. Marrim vetëm pjesën e deklarimeve, faqes së parë. Tu jemi tek këtu jemi te regjistrimi. Te regjistrimi me kat. Po krijojmë një skedar CSS. Një cascading style sheet. Dhe për injeksi. Këtë do ta ruajmë stili 2. Save. Ruajmë do ta bëjmë në dosjen CSS. Do i quajmë stili 2. Stili 2. Në vend të asaj që ne hoqëm, nuk duhet haruar që të vendosim etiketën link, etiketa e cila bën të mundur që të lidhemi me këtë skedar që sa po specifikuam. Është në dosjen CSS edhe e ka emrin stili 2 pik CSS.
ja, tek erdhën dhe stilizimi, shkojmë të faqja e indeksit, të njëjtin veprim që bëm, po bëjmë edhe një herë, duke hequr të gjithë pjesën e deklarimeve, duke krijuar sërish të njëjtin gjë. Dhe duke e emërtuar me emri stili 1. Mund dhe t'i kisha lënë, po temi, në të njëjtën përmbajtje dhe t'i vija vetëm një emër stili dhe bëja të njëjtën lidhjet e të treja, po kështu edhe këtu, të faqja 0, e ta fillojmë këtu të deklarime, e këtu, normale që, për çështje kohë tani nuk po merrem, po mund të kisha lehtësuar disa deklarime këto dy faqet e tjera nuk na duhen. Pasi disa prej elementeve edhe i kemi hequr, i kemi liruar. Krijojmë edhe stilin 3. Stili 3. Tu. Atëre. Stili 2 bëm lidhje, ngjashëm me këtë, do veprojmë, edhe të faqet, tu do vendosim lidhje me stili 1, të bëjmë korrigjim, në fakt edhe me këtë stila, jo e të mirë, stili 1, dhe të kë 0, bëjmë lidhje me stili 3, po që t'jemi brenda, stili 3, Le të kalojmë tani edhe tek ndërtimi i funksioneve eksternal. Shkojmë te faqja e parë, indeks, dhe gjithë pjesën e skripteve, do më sakt funksionet që kemi ndërtuar, po e marrim ta vendosim në një skedar më njanë, është edhe një klap këtu për të marrë, me kat, dhe le të ndërtojmë një skedar të ri JavaScript dhe si që dhe e kemi vendosur emrin mund të quajmë Ctrl-O 1 po themi save shkojmë në dosjen JS Ctrl-O 1 pra pashtesën e merë vetë shkojmë tek indeksi dhe pikërisht vendosim edhe srcën pa dashur e fshim të ja të kthejmë në back pozicionojmë këtu dhe vendosim src baraz në thonjza dhe emrin e dosit se kemi js slash ctrl-o një pikjesë në këtë mënyrë shta një skedarët janë të kompletuar shumë gjashëm si që bëm këtë do të bëjmë edhe për registrimin pjesën që i takon trupit të skriptit me ctrl x po e herim në ctrl o 2 Ctrl-O 2 do të vendosim edhe lidhje dhe src baraz në thonjza Ctrl-O 2 pikjesë dhe jemi në regu japim edhe vlerën e funksionit të Ctrl-O 3 Ctrl-X e prem kryem skedarin e ri Ctrl-O 3
src control 3 pikëse dhe me kaq kompletuam gjithçka. Have you save all për të gjithë. Rikthehemi. Japim tu një refresh. Ja, erdhëm tamam aty ku deshëm. Vim tek faqja e parë. Kjo është prova përfundimtare. Në qoftë se na ecën në rregull, detyra është e plotësuar saktësisht. Vendosim edhe passwordin. Erdhe faqja regjistrohet. Plotësojmë një emër, plotësojmë një mbiemër, vendosim një password. Vendosim. Jo, ja. Pra, këto lëvizim me njëra tjetër. Ndërkohë që nëse do të donim që të provojmë faqen 0 për kontrollin e vlefshmërisë, ja ku është faqja. Normal, na kërkon shenjën et. Japim. Na kërkon që ta plotësojmë edhe me pikën. Tani është në rregull. Po normal që këtu nuk kemi dhënë ndonjë faqe destinacion, prandaj ndodh kjo, por që gjithçka është në rregull. Kështu pra, kjo është një detyrë tashmë e plotësuar, duke i uruar një ditë sa më të këndshme, bashkëpunojmë në materiale të tjera. Faleminderit.